Në Balfin Real Estate ne nuk shesim thjesht prona. Në Balfin Real Estate ne shesim experience. Flasim për investime në pasurit patunshme dhe investimet pasurit patunshme janë investime afatgjata, fund-fundit janë investime jete. Dhe pa tjetër që klientët kërkojnë më të mirën për këto investime, kërkojnë jo vetëm një jetesë komode, por kërkojnë nga ana tjetër që të kenë dhe një përfitim maksimal kundrejt këtij investimi që bëjnë. Duke pasur parasysh gjithë këta element, ne angazhohemi maksimalisht në kryerjen e analizave dhe sondimeve shumë të detajuara, sa më të plota dhe sa më të kujdesshme, për të identifikuar dhe më pas plotësuar të gjitha kërkesat dhe nevojat e klientëve tanë. Bazuar në të gjithë këta element, bazuar në studimet e detajuara dhe analizat e detajuara që ne bëjmë, arrim të ofrojmë të gjithë klientëve që investojnë në projektet e Balfin Group një paket të plot shërbimesh, paketa të plota produktesh në mënyrë që t'i plotësojmë të gjitha nevojat e tyre duke i ofruar një stil jetese shumë komod, një stil jetese shumë cilësor. Duke e parë nga ky këndvështrim dhe duke vlerësuar gjithë këta elementë që më sapo përmenda, ne jemi grupi më novator sa i takon pjesës së pasurive të patundshme, investimeve dhe projekteve që ofrohen në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri, edhe më gjerë edhe në rajon, me konceptin që ne aplikojmë, me shërbimet që ne ofrojmë dhe me të gjithë elementet e nevojshëm për bërës të një jetese sa më komode, sa më cilësore për të gjithë të klientët tanë. Jam njohur me projektin Universiti dhe fakti që është shumë pranë Tiranës, po ashtu shumë pranë aeroportit, mendoj që ky pozicionim e bën përshtatshëm për të investuar. Zonat ku shtrihen projektet e grupit Balfin janë zona të cilat janë kthyer në destinacione, jo vetëm në projektet tona të cilat janë të shtrira në zhvillime urbane, po dhe në projektet tona të cilat janë të shtrira në zonat bregdetare. Janë kthyer në destinacionet më inë, me hapësirat më të kërkuara, me sipërfaqet më të mirë organizuara, me një koncept të kujdesshëm, mixed used, ku klientit i sigurohet një stil i plot, shumë komod jetese. Në të gjitha projektet tona, ne kemi investuar ndjeshëm në infrastrukturën, duke i pajisur ato me një infrastrukturë moderne. Gjithashtu projektet kanë parqe dhe hapësira të kënaqshme rekreative, është për të vlerësuar edhe pjesa e vlerës së pronës, që në vitet e para të fillimit të projekteve kemi pasur dyfishim të vlerës së pronës në projektet e grupit Balfin. Mirë se erdhe. Po të bëj një prezantim të komplet kompleksit. Kjo do jetë pamja përfundimtare që kompleksi Universiti do ketë në përfundimin e tij. Në kompleks kemi menduar që do kemi tipologji të ndryshme apartamentesh. Përpos apartamenteve kemi edhe njësi shërbimi, ku janë të gjitha në katet 0 dhe janë të pozicionuara edhe në qendër të kompleksit. Çfarë diferencon këtë lloj kompleksi nga ndërtimet e tjera në Tiranë? Janë apartamentet që neve kemi në katet 0, të cilat janë me sipërfaqe verandë, ku klienti mund kryejë si thuaj oborrin e tij brenda kompleksit. Por nuk është kjo e vetmja gjë dhe veçori pse është i vlefshëm jetesa në universiteti. Një ndërto është shkolla publike, e cila do jetë nënvjeçare. Kopësh dhe qerdhe shtetërore po ashtu që do menaxhohen dhe survejohen nga shteti. Por edhe qendra shëndetësore mendoj që është një vlerë shtuare e kompleksit. Ndër të tjera, mendoj që vlen për të përmendur edhe hapësirat rekreative që do kemi brenda në kompleks. Parku ka fusha për fëmijët dhe ambiente për secilën grup mosh. Edhe në të gjithë kompleksin kemi disa fusha të orientuara ku do jenë për qytetarët. Kompleksi është i pozicionuar edhe në një pikë kryesore të Tiranës ku në krah ka biznese kombëtare dhe ndërkombëtare. Kjo do të sillte gjithashtu lehtësimin e jetesës së banorëve që jetojnë rreth këtyre zonave.
Pikrisht për këtë kam ardhur edhe unë për shkak të këtyre opsioneve të bizneset, faciliteteve. Faza e parë e ndërtimit ka përfunduar, kështu që po të shoqërohet dhe shohim edhe nga afër. Tash, këto janë opsionet e apartamenteve me verandë, ku absolutisht patjetër janë dhënë opsionet më të mira ku ti blen një apartament për realisht të bën të ndihesh si sikur je në vilë. Është e dukshme dhe ka hapësira të mjaftueshme të konsiderueshme. University po ndërtohet me fokus jetën e përditshme dhe lehtësirat në organizimin perfekt të një dite sa më normale. Të gjitha këto mundësohen fal elementëve që ofron ky kompleks, siç janë njësitë e shumta të shërbimeve, por tipari më unik i këtij kompleksi janë kopshti, shkolla, çerdhja dhe gjithashtu qendra shëndetësore, të cilat do të jenë të integruara brenda projektit të universitetit, duke bërë atë të veçantë kundrejt gjithë projekteve të tjera ndërtimore në Tiranë. Vlen për të përmendur gjithashtu që ky projekt ka një park prej rreth 10.000 metër katror me hapësira rekreative, por edhe hapësira për aktivitete sportive si për fëmijët dhe për të rriturit, ku banorët e këtij kompleksi rezidencial mund të ushtrojnë aktivitete sportive si vrap, çiklizëm, basketbol, por edhe të dalin për të shëtitur dhe për të kaluar një pasdite të këndshme. Pra, kompleksi ofron të gjithë gamën e nevojshme të shërbimeve për banorët e tij, pa pasur fare nevojë për të dalë jashtë këtij kompleksi dhe për të marrë këto shërbime diku tjetër. Kjo është veçoria kryesore e këtij kompleksi. Vlen për të përmendur gjithashtu edhe pozicioni tepër i favorshëm i këtij projekti, vetëm 10 minuta larg qendrës së Tiranës, me rrugën e re që e lidh drejt për drejt me rreth rrotullimin e Kamzës, e cila hapet në vitin 2024, 10 minuta larg aeroportit të Rinasit, 20 minuta larg Durrësit dhe shumë pranë lokacioneve të tjera turistike, siç mund të jenë Kruja apo edhe Kepi i Rodonit. Është një projekt ku është punuar me cilësi të lartë dhe materialet më bashkohore, ndërkohë që ne kemi pasur një fokus të veçantë edhe ke stili arkitekturor, po të shikosh ka një uniformitet në stilin arkitekturor, në mënyrë që të krijohet një ekuilibër vizual në të gjithë projektin. Dhe së fundmi ajo që duhet theksuar dhe është distanca midis pallateve. Kemi respektuar një distancë të konsiderueshme midis pallateve që mundëson diellëzimin maksimal të të gjitha njësive. Është një projekt që ne na ka rezultuar jashtëzakonisht i suksesshëm. Në dy vite që projekti ka nisur nga shitja dhe nga punimet, jemi krenar të themi që prej disa muajsh ne kemi dorëzuar çelçat e parë, një numër i konsiderueshëm e apartamentesh të dorëzuara. Sot që flasim bashkë janë tërsisht të banueshëm dhe rezidentët kanë hyrë dhe jetojnë brenda tyre.